Me 61 kalon. Kjo mund thuhet për presidentin, nuk mund thuhet për kuvendin, sepse si që kësaj çështje nuk ju ka dhonë zgjidhje dhe kuptone, nuk është verdikti 2014 e zgjidhje, besoni, nuk është. Nuk është zgjidhje kjo preferenca ose preferimi i presidentes që duhet me vazhdu në çdo 48 orë. Çfarë zgjidhje merr përpos nervave, publikut, përpos uh, S'po di, vazhdimit polarizimit që është nisë. Hmm. Edhe shkojmë në kuvend, po sa voton fshati belagjin ma të madh fshatit, o njerëz. Pse belagjin? Qysh, qysh mendon tash ti, që kjo polarizimi, kur belagjin ma të madh në katun, ti e propozon me bo atje një farë shefit katun. Po veç ajo zoja është ma e votuara prej grave në Kosovë. A çka ke thonë që tash? Po tash pra po kthehemi te ai mm. trupi. Po a çka ke thonë që tash? Trupi elektoral që po Po po, çka ke thonë që tash? Ajo, ajo, ajo është e vërtetë, ajo është e vërtetë që po institucionet dalin nga vota. Mua vjen shumë mirë që shqiptarët e Kosovës, qytetarët e Republikës tonë, mbi të gjitha kanë kriju sensin që i votojnë nga. Po, unë e mendoj që me, me, me qenë se fitojnë vota, duhet të kenë edhe përgjegjësi. Mm. E jo me dal, nuk kalon njeri gjallë. Jashtë kompleksit të vet partijak, pa e sha Albulena Haxhiu. Para zgjedhjeve. Më fal, gjithmonë. Nëse ka para zgjedhjeve, dhe u do luftë mat në zgjedhje, më fal. Prej se na po. kemi jetë parlamentare qëtu, Kjo zojë nuk kalon segment shoqnisë, nuk kalon media, nuk kalon OJQ. Po dalin vota pra. Pa e sho e pa e pshty. U dal është mat mm. Është pak problem, është ky parametër që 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 është pak problem, do në po unë kam me insistu me unë kam insistu me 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 thon mendimin tim edhe pse ti s'ki qef. Është kjo parametër që nuk e e pengon për qenë kryetar. Kjo ku thuhet, ku thuhet që Preferohet, ose hajde po thoj ka dhe duhet, është mirë me po, me, me kqyr decidivisht qysh është, se që u po bona tolerant, nuk po insistoj, nashta është duhet. E kjo të duhet, pro, a din qysh qeveris, qysh bohen numra në kuvend, o, me, partia e parë, përkatësisht, fituesi i zgjedhjeve, ka përgjegjësi për bashkëpunim, Koalicionim, po. edhe mbi të gjitha marrëveshje politike. Sot e lypi zoti mm. Konjufca me gjasë? Ku, s'lypi kurgjo. Zoti Konjufca ju kallzoj që s'e ka nijet me ju maru institucione. Mm. O kupni, o plasni, o çorodituni. Se nijet që kjo, që kjo konjunkturë politike mu ju dhonë institucione nuk e kanë. A dini pse? Konjunkturë politike gjitha e ke fjalën apo vetëm? Jo, konjunkturë politike që është në pushtet. Okay, që ka okay, qenë okay. vërtet në pushtet se Pej, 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 sepse a din çka, këta ju kanë tregu, mm. krejt ose hiç. Okay. Populli i Kosovës, trupi elektoral, zoti Gashi, ju ka thonë jo krejt, jo krejt. Ka thonë po ka thonë, je fitus relativ. Relativ, hin bashkëpunim me zotin Gashi, me zotin Drenori, me zotin Kryeziu, sepse je pe...